pak tek tifozëria shqiptare, e cila e ka pritur, le të themi, me padurim këtë ndeshje mes Serbisë dhe Shqipërisë. Si të duket, do të ketë problematika kjo ndeshje apo do të kalojë si një ndeshje e qetë, pa probleme? Duhet të kujtojmë që nuk kanë preferuar as qendrën e qytetit për të qëndruar. Pra, do të vinë ditën e sotme nga Serbia dhe kanë preferuar zonën e Dajtit, nëse nuk gaboj. Kombëtarja serbe? Po. Kombëtarja serbe në fakt për mos përmendur emra ka pasur një alternativë, një hotel shumë pranë stadiumit ku do akomodoheshin, por raportohet që kanë refuzuar këtë ofertë dhe kanë zgjedhur një hotel tjetër që është diku më në qendër të qytetit. Pra për këtë arsye vetëm kjo është vendosja që ka tifozëria serbe, kombëtarja serbe. Ndërkohë për tifozërinë shqiptare, për të rikthyer tek pyetja e parë, sigurisht është një sfidë që u prit shumë që kur u hodh shorti. Është një sfidë që u prit shumë jo në aspektin sportiv, por në aspektin politik dhe historik në atë çfarë ka ndodhur. Mos harroni ndodhitë e viteve 2014, pra një dhunë që shpërtheu në fushën e Beogradit ku Shqipëria luajti atëherë, dhe më pas një ndeshje që u luajt Shqipëri-Serbi në 2015-ën, ku kombëtarja serbe në mposhti 2-0. Pra, vetë tifozi shqiptar... Që ishte një ndeshje shumë e pezmatuar, ndoshta këto tonaliteti mund të ketë edhe këtë herë. Ishte një ndeshje që erdhi siç po vjen dhe kjo e nesërmja, ku forca policore janë shtuar shumë, ku në stadium nuk lejohen të vinë ata tifozë që duhet vinë për në të tilla ndeshje, po do ndalim më pas kanë përshtimet e kjo pikë. Kështu që për tifozët shqiptar kudo, mos harrojmë sipas Federatës Shqiptare të Futbollit, zyrtarisht ishin rreth afro 200.000 kërkesa për bileta. Pra, do t'jetë një sfidë shumë e ndjekur për tifozët shqiptar, pasi kërkojnë hakmarrjen, e them literalisht kërkojnë hakmarrjen për ndodhitë që ndodhen si në Beograd, por edhe humbjen që morëm 0-2 në Elbasan Arena rreth 10 vite më parë. Që për asaj kohe tifozët shqiptarë kanë ngelur një peng ndeshja me Serbinë, pasi mos harrojmë që me ato rezultate ne Serbinë nuk e kemi mposhtur kur në fushën e lojës. Pra, dy përballë që kemi pasur me ta historikisht, njërin e fituam tavolinë 3-0 që e morëm në kas, pas dhunës që ndodhi në fushë, kurse tjetrën e humbëm, pra me forcat barabarta në lojë, ne humbëm 0-2. Dhe për këtë arsye është shpritur me dëshirë të madhe kjo sfidë që unë të vërtetën personalisht kam mbetur i zhgënjur nga qasja e lojtarëve që i kam bërë kësaj sfide. Pse e them këtë gjë? Sepse në konferenca për shtyp i kam dëgjuar shpesh Strakosha dhe jo vetëm cituan që kjo sfidë për ta vlen 3 pikë dhe asgjë më shumë. Unë jam dakord dhe e di që janë profesionistë dhe duhet të ruajnë, po themi, balancat. Por kurse si kjo sfidë Shqipëri-Serbi për tifozët nuk mund të trajtohet si vetëm 3 pikë dhe asgjë më shumë. Jam i sigurt që 11 lojtarë që zbresin në fushë për shkak të fanellave dhe ngjyra kuqezi që kanë detyrim të paktën fitoren. Nuk po them me spektakël, por detyrimi moral është fitoria, sepse të thash, vim nga një historik, nga përballjet ku ti nuk u trajtove mirë në Beograd dhe ti unë poshtë në Elbasan. Dakord? Pra ti nuk ke më luksin të thuar që... Pra momenti i tifozë. Kjo është detyrim, për mua është detyrimi kombëtares fitoria. Dhe detyrim jo për të kualifikuar, por detyrim moral ndaj tifozëve. Dakord? Janë 200.000 tifozë minimalisht që aplikuan, por janë me miliona të tjerë që do të shohin këtë sfidë. Dhe nuk e shohin këtë sfidë për të parë një futboll të bukur. E shohin këtë sfidë që Shqipëria, kombëtarja e tyre, që ata e ndjejnë, të dalit triumfuese në një sfidë që nuk thot vetëm futboll, por thot dhe më shumë. Pra, këtë gjë, lojtarët shqiptarë do ta kenë shumë qartë. Në dalin konferenca dhe të thuash që vlen vetëm 3 pikë dhe asgjë më shumë, mua nuk më ngjit as pak. Kështu që tifozët shqiptarë duan fitoren. Qartë. Po strategjia e Silvinios,